Mendoj që Zoti Cara ka shanse më shumë se çdo kandidat tjetër në gjithë qytetet kryesore për sa i përket opozitës. Që do të thotë përveç Durrësit që Cara është potencial për të fituar, unë nuk shikoj asnjë qytet tjetër të përmasave të Durrësit, pra as Vlorën, as Tirin, as Tiranën, madje as Elbasanin, cili sondazhi i fundit tjerë një diferencë. Mendoj që Cara është më afër se çdo kush tjetër. E para, e dyta, mendoj që nëse do bëj një votim kokë më kokë, pa strukturat, pra, pa PS dhe PD. Pa struktura. Okej. Okay. Ikli, pra midis Iglit dhe Mirjanës, Sakos, ishte, po. Ishte fituesi Durrësit. Ajo që unë sot vë bas, është që Igli Cara do marri më shumë vota se bashkimi përfitora. Tani, gjithë çështja është... Në që kuptim e thua sa këtë? Sa ka mundësi, po sepse ka vota individuale, pra Igli Cara merë vota gri. Igli Cara merë një pjesë të cilën nuk votojnë bashkimi përfitore, sepse bashkimi përfitore ka ashtu si që bëri analizën Zoti Çani, e pan para një viti, mori 30, pra për të kaluar këtë diferencën e madhe prej 20% të votave. Nevojitej Igli Cara. Tani, çështja është që të thyesh prap me 20%, pra nga 30 të shkosh 51%, është shumë. Dhe vetë Zoti Cara e ka të pamundur. Çështja është sa do forcohet bashkimi opozitar për të ndihmuar Zotin Cara. Unë vë bat që Cara ka më shumë vota se opozita në Durrës. Ja ta pyesim që ka më shumë vota gri se Sako. Gjithë çështja është, sa do e ndihmoj apo do i prishi punë bashkimi përfitora. Zoti Cara,